Është koha që të zhvillojmë bisedën e parë në studio për programin e sotëm të mëngjesit. Nesër fillon edicioni 43 i manifestimit tradicional kulturor, letrar e shkencor Takimet e Gjeqovit, i cili mbahet në zym të komunës së Prizrenit, pra fillon nesër në orën 11. Ky manifestim është organizuar nga Shoqata e Shkrimtarëve Shtjepën Gjeqovi në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe Drejtorinë e Kulturës së Prizrenit. Rreth këtij takimi do të flasim me organizatorin Frrok Kristaj, të cilin e kemi tani këtu në studio. Zoti Kristaj, mirëmëngjesi dhe mirë se vjen në emisionin tonë. Mirëmëngjes. Ju urojmë fillimisht për këtë edicion, ku mund të themi se është bërë veç tradicional, është edicioni 43 me radhë. Faleminderit. Po, kemi filluar për 43 vjetëve. Natyrisht, ndërprerjes kemi pas asnjëherë. Kemë pasur një ngritje që është normale, për shkak të kushteve që kanë qenë. Por megjithatë, nuk kemi ndërprerje të thotë kemi ardhur deri këtu. Megjithatë, unë mendoj se për çdo vit ka shkuar nga një shkollë më lartë, mënyrë më të organizuar, për shkak se tash e bën veten edhe përvoja njerëzve që jemi aty. Sigurisht, 23 edicione nuk janë parë. Ashtu është. Kështu që klubi letrar që kemi qëmi për parë, tash kemi emërtuar Shoqata e Shkrimtarëve Shtjepën Gjeqovi, që është themeluar në vitin 1971, dikun në janar, është themeluar, më ndenë në vjeshtë, kemi filluar takimet e Gjeqovit, këtë manifestim. Mendoj se është ndër manifestimet më të organizuara që kemi në Kosovë, nuk kemi pretendime të bëjmë në, si thënë, disa gjithë kombëtare, se me gjithë është e gjithë shqiptarëve, është shqiptarë, edhe nuk kemi pretendime të bëjmë ndërkombëtare, për shkak se nuk për vetë vetën. Por, t'ju them diçka tjetër që është, mendoj se më rëndësi, me themelimin e klubit letrar Shtjepën Gjeqovi dhe të shoqatës shkrimtare, edhe shoqërisë Katarina Josipi, zymi ka pësuar një zhvillim jashtëzakonisht të madh, prej një vendbanimit keqësisht të harruar, tash është një vend muze, të liko dy muze të vetët, muzeun e fshatit edhe një muze privat, i ka 100 monumente të kulturës, është i vetëmi vend banim në Kosovë që ka gujtë turistike, edhe kështu më radhë, ka dikon rreth 60 botime të njërzbe të vendet që kemi shkruve për zymin, për manifestimet dhe për traditën e zymjarve në kulturë dhe në sferat tjera tjetës. Tani, për takimet e Gjeqovit, nesër, unë do t'ju shpaloj pak ma nërishë këtë program, nesër në orën 10, para shkollës, do të shënohet 150 vjetori i shkollës zymit. Është themeluar në vitin 1864. Nuk ka pas ndërprerje, përveç se dikon ka vitin 27, dhere në 35-6 ka qenë në gjuhën sërbe, për shkasit, qësë që ka qenë kushtet, për është mësua dhe Shqipja, edhe kurse pas asana që është shëriot një orën 10, të të kemi takimet të Gjeqovit në amfiteatrin, që është i vendbanim që ka një amfiteatrin shumë malë me dhe njëmi i vende, që është i ndërtu me kontributin e zëmjanve, dhe aty do të bëhat edicioni i 43 i takimeve. Nga programi i këti manifestimi, si vjetë kemi rëndit me qësë e shënjohet 140 vjetëri, po. Unë për thamë kështë me 40. 40, do shtë dhe më mirë. Ashtë edhe mështë. 140 vjetëri i lindjes Shtjepën Gjeqovit, për të bënë këtë jubileje, për të shenu këtë jubileje, nuk kemë mendu që duhet të bëjmë me kumtesa, sepse verës në ditlinjën e ti, me dëmët korek, në kemi pas një tribun të madhe, ku kemë folë për Gjeqovin. Tash, nuk duhet të bëjmë me kumtesa, sepse veç janë stereotipë ato, dhe do tjetë si ex-katedra e gjana, kështu që duhet të bëjmë me teatr. Kemi angazhue dhe aktorë teatrit komtar, këtu edhe njët e Tiranës, ata do të interpretojnë, do të asilin... Qëfar do të interpretojnë aty? Për Gjeqovit, jeta e Gjeqovit. Kështë që do të asilin, të qojnë kushtimisht, të gjallë. Më atraktive, më interesante. Po, do të jetë dhe pak ma e mire, është ma interesant dhe për shikusit. Do të mendoni se do të mirë pritët mirë dhe do të ketë mjaftë shikus nesër? Po, gjësë, do të ketë.
shikus një hekje, probleme në shikus dhe në kemi plët, të gjithmonë aty. Por, një kemi herën e parë që e bëjmë kështu me interpretim. Edhe shënimin e gjeshë klasiës Skënderbeut e kemi bëjmë për kështu, që ka gjithu po edhe kongresi manastiret e kemi bëjmë për kështu. Më thënë, kemi nuk është hera parë, bëjmë edhe bërë shumë atraktive. Edhe për shikusit bërë shumë atraktive. Se e cilim, ta që në kështim ishtë gjallë, në bingin e të cilim edhe bërë namja. Ma pastaj, do të kemi orën letrarit që është tradicionalit, që pas ndekis Anton Pashkut, e kemi qyten ora Anton Pashkut. Për dalem për manifestimeve të tjere, si bërë në Republikën e Kosovës, po edhe jashtë, ne kemi numën e kufizuar të tyre që lezojnë, të vëdhën poetve. Ne atë listë e hartojmë dikon ka gjysma e gushtit, dhe mëndohemi me përzgjedhë njerëzit që nuk kanë lexuar në 3-4 vjetë të fundit në atë manifestim. Edhe që janë, me gjitha të që janë pak ma të afirmoma, kështë që do të lexojnë 15 poetë. 15 poetë. Do të kënë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, do të bëjnë visat shqiptare. Por, përzgjedhje e tyre? Po, është këshilli organizativ, mendojmë, kemi listën e gjithë shkrimtarëve, dhe madhena shikojmë 3 vjetët e fundit, nëse ka marë pjesë, nuk kënë një listë. Dhe kështu bëhet një përzgjedhje që me arë të gjithë, me kaluhet një famënyrë, po, natyrisht e kemi parasysh edhe që njërës pak ma të afirmuma. Për dalem pak për viteve tjera, si vete kemi një Mysafir. Sternheim është një poet gjerman, i vjen nga qyteti Bingen, i cili është qyteti i vlazëruar me Prizreni, dhe me komunën tonë. Dhe atë, ne ka dërgu poezit, i kemi përkëthy, dhe Dibran Tahiri do t'i interpretarë në gjurën shqipe, kërse vetë autorit do t'i të gjurën gjermani, që është normal, në më thonë atë. Kështu ajtë do t'jetë një resi e këti manifestimi që se kemi pas drejtash. Po ashtu do t'a kemi edhe një kryuse punëtoret e jurën shqiptare që punan në Norvegji. Për dalimeve, kështu për krasime vitit tjera, këtu e dy pak rristi që të dohën atë. Të tjerë pojat janë të visëve shqiptare këtu në Balkan të qëjë. Dhe përket orës letrare, kam do tëtë këtu edhe agendën, tëtë pojatë të deklarojnë poezit e tyre, unaza e katit, më pas pena e kipër. Tashtë të tjerë dhe prate, po. Si vjetë bërë në 10 vjetë që kur e japim qmimin unaza e katit, është fjare për unazën e Katarina Josipit. Dhe të thëmë pëse kemi qujtë unaza, përshkak se është një loj fejese, një filloj mërtese, me vendlindin e veta, e ka qenë për zymit. Për të e kemi qujtë edhe unaza e katit, ta e ka qenë një aktore, jenë zërrisht e male, dhe japë ma qmim, kryësisht i pët figurove të më thamë në hungurën vërsh. Nuk do të të që duhet me qenë artisë, dhe pëse detash që të jemi nalë të artisë, dhe edhe jashtë artisëve, por femëna duhet të jetë. Nuk do të publikoj me emrin e lauratës qmimit, por do të thamë një dalem që për matë për vidit tjerë. Me qenë se është restaurohet shtëpia linjës Katarina Josipit. Së shpeti do të kemi, atë është të shtërëmë mëze, atë qmim, si vjetë do të japëm me rastin e përurimit e objektit. Por do të publikojmë aty, do të japëm atje, do të dërzojmë. Kjo është dalimi. Për në jyshin vitit tjera, përse do të kthejmë në takime dhe gjithojit dërzimin e ati qmimi. E tash, aty japëm edhe 3 qmime tjera për krimtari, do më të arriturën e krimtari në letrare, dhe ipët plaketa Pjetër Bogdani. Si vjetë këtë plaket, do të japëm shkollës fillore në zëmë, me qenë se shenani që dhe 50 vjetëve në themelimit. Pas ta jipët plaketa Shtjefën Gjeqovi, kësaj radhe do tjetë leurat Asëri Lanaj nga Vlora, është një krijues i mirë, një mikiju një mirë, shumë i mirë, edhe plaketën Anton Pashku do të mërë mikiju nga Gjermania, që ti pojete të pëjemi përsetu për ati, për natyresht, të takemi për ati. E përdalim për të vitëve tjere, dhe të javëm si vetë të tri qmime që kemi vendosë që në gjithë 5 vjetë me dhënë ato. A i do të jetë qmimi Marie Shlaku, Katarina Josipi. Pse kemi qëjtë kështu? Sepse Marie Shlaku dhe Katarina Josipi kanë qenë femrat e para shqiptare të burgosura për qështë e komptare. Do të katin nuk ka qenë vetëm aktore, a i ka qenë edhe burgosën politikë, ka qenë antare e ndëshes, që kështë ka qenë edhe Marie Shlaku. Edhe këtë qmim, për me një njëftë meritin atyri, dhe të bëjmë qmim që dhe të japëm femrave që kanë kontribuet në qështit komptare në Kosovë. Do shpërblenë dhe të të kësajar femrat bukur shumë? Jo, po, tri femrat do t'jenë. Një, do t'jetë një motërnderi që ka ndimua shumë luftën, një motërnderi. Femrat për në të thamë dhe kështu, motërnderit Anita Prenkaj.
një tjetër do tjetë Sani e Desku nga Malisheva, dhe nga Mitrovica do tjetë Shemsi e Lohu. Kështë tri femra që kanë kontribu luftës një do 5 vjetë, sepse si jetë është 15 vjetëri I luftës Kosovës dhe vëshqimit dhe do të jepëm këtë qmimi. Po, pasaj do të jepëm betëm një do 5 vjetë këtë këtë qmimi. Kështu prafërse kështë është e, dhe në konë do tjetë qëshërë kultë artistikë këtë rejnë e sipi cilja, ka një repertoar jashtë dhe ka një begashëm, ka marrë pjesë në shumë manifestime dhe në festivali, dhe ka programe në vetë në fond të manifestimit. Në këtë rast të vizitohen edhe monumentet e kulturë që janë nëzëm, që ka jashtë dhe unë shumë, jashtë dhe unë shumë, dhe në të është për Mysafir do tjetë edhe një lej dreke, zëmjane, kështë dhe të qëvi. Nga tradita e zymit? Po, po, gjithë për në bëjmë atë, për të gjithë pjesëmarsit, pa dalem, për të gjithë për atë. Kështu, pra, përsejtë do tjetë. Po, organizimi duke që është bërë mirë dhe sigurisht që edhe manifestimi do të shkoj ashtu si që ju e keni para pa. Po, më kanë pysh shumë shokë, do të përse zakonisht ne jemi të përjërën me mendua si kush do djenë përfarsuz dhe thonë pushtetit. Dhe të thamë kështimisht, s'kemi pushtet për mentalisht, vetëm kryetarja është legjitime, aja ka marrë pjesë vëzime tjera, kështë që si vjetë, nuk të nga. Do të kurseni edhe vetë vetën edhe ata ndoshta. Ja, ja, ne kemi eftu të gjithë, por unë mendoj se si vjetë më në parën pjesë vetëm cilësin e kryetarve të subjekteve politike, po jo të pushtetit, sepse nuk është i konstituim në të kuptimin që duhet më të përfarsuar në nëmën pushtetit. Dhe nëse marrën pjesë, ne duhet të prezentojmë vetëm si antar të partive politike dhe vëtër. Ne atë cilësi mësë me marrë dhe në gjyrë tjetër. Ashtë po. Ne mëndojmë mësë me dhe në gjyrë partijake manifestimit. Sigurisht. Se bëndë pëse më keqë. Mirë, zoti Kristaj, më duke se u thanë ato qëfar... Po, vetëm me të përthënë, dhe qëtoj kemi bëtuve... Albani Akun, që i praktikojme e bëtuve mëna vitit, që ka që është punohen në zëmë. Sigurisht. Dhe thënë, kjo është 2013, apo 2014, ma në vidit, këtë manifestimit e kulturës, aktivitetet e kulturës që zhvillonin zymë, dhe të zymjane që marrin pjesë jashtë zymit, përfshinë këto, si mas datave që marrin pjesë një, edhe dyta, për datit të tjereve, ne kemi bëtur një loj libri, si të aqëvi, për shkollën e zymit, të dhe i konfederatitin e disë gjitha shtëpijeve ku ka funksionu shkollën e zymë. Pra përse shtu të historik i shkollës, për shtu një vëgull, një katalog të që i kushtimisht. I kështë në është për këtë manifestim. Mirë, urojmë që të kaloni sa më mirë, që nesër keni një ditë të ngjeshur bukurshëm me aktivitete, të kënaqeni, të relaksoheni dhe të mirëpritni natyresht të gjithë pjesëmarrësit që do të jenë takimet e Gjeqovit. Suksese! Faleminderit!